Përshëndetje, shikues të nderuar. Atëherë, për momentin gjendem në Gjakovë, edhe doja mjau tregu diferencën që ka marr rruga Katërstrokshi që është rrugë. Atëherë, kjo traseja këtu është traseja e vjetër, siç mund ta shikoni. Shikoni tani diferencat që ka ndodhur me rrugën e re. Edhe ja u kam tregu këtë pjesë kur atë ditë që jemi kuka e qesim asfaltin shtresin e fundit, por shikojni tani pasi ka përfunduar vjezimi. Kam përdor një shprej vizatim, por nuk është vizatim, quhet vjezim. Dhe më thënë, vjezot rruga, ndahen trakat, vendosen vijat e bardha, zebrat edhe kështu më rrapa. Si që shikoni, akoma janë pa përfundu ndryqimi, janë vendosur thjesht shtyllat, por edhe pa kohë do të vendosen edhe ndryqimi. Pastaj në mes, si që shikoni trafik ndarë, se që quhet, këtu besoj që do të mjellin bar, pam, e kështu më rrapa. Shikoni çfarë diferencë ka. T'ja shtyj pak më këtej kamerën që ju ta shikoni edhe pjesën e majtë. Po më duket që atje poshtë ka një divim. Po nuk e, nuk ka kanonin tonë, ka një divim trafiku aty, po më duket. O, ta shojmë. Jem edhe unë e kurështar me pa pësien vendosur ata konus aty. Por ta këshyrim. Ka ka në procesin e vendosjes së vijave të bardha. Dhe më thënë, prandaj janë këto konusat të vendosur. Se para një javë ka përfundu vjezimi i trakall, tani ka ka në procesin e vendosjes së zebrave. Prandaj ulim shpejtësinë, të përshtatim mallsinë e mjetit me mallsinë trakës që kemi këtu. Edhe mundësisht mos t'ja ushkelin vijat e bardha, shumë bukur. Sepse nuk po dëshirojmë lënë via brenda via, ha? Atëherë, një gjo që mendoj që duhet të përmisohet, sidomos kur keni rrugë si kjo brenda qytetit. Nëse keni pa dhe videon që kam postu për Deshanin, se edhe Deshani ka pothuajse të njëjtën katër traks tani. Një problem që po vret është ky, që pasi t'jen vendosur vijat, rruga nuk pastrohet nga higjena. Do me thënë, keni parasysh, sidomos ju që jetoni një diaspor, jenë ato makinerit e vogla, të cilat dalin në rrugë dhe bojnë fshirje në rrugës. Atër këtu në Kosovë mirisht nuk pëndodhë. Si pasoj, grëmbullohet një ndotjo se një lëshi tilë, sa që ndo njerë me zi shihen edhe vjezimi, me zi shihen edhe vijat. Teknikisht duhet të shihen me këte cilësi, dhe më thënë që t'jen të bardha, sidomos natën, sepse kanë të vendosur edhe grimë sa gjami, duhet të dalohen qartë. Por nga që nuk pastrohen nga higjena qytetit, edhe mos t'harrojmë, nuk është një problemi kompanisë e cila e ndërto rrugën. Më thënë duhet kuptohet që sa i përket pastrimit të rrugëve, përgjithësisht është higjena e qytetit. Për momentin e Kosovë vetëm i mbledhin plenët, por nuk pastrojnë rrugët. Ose nëse i pastrojnë me ato cisternat, me tuba, me presion, me ujë, pa ajo ndodhë një herë, kushe disa mujë, edhe ajo nuk është metoda e duhur. Ja kanë vendosë edhe semafora kështu, urime Gjakovë, Gjakova ka disa semafora, ja janë fantastike, sidomos semaforat me sekonda, sepse kur i ki sekondat, edhe mund është me pritë. Atër, dej këtu, si që thashe ka kry Lika 3, nga këtu e këtej e ka kry një kompani tjetër, kompania Berisha.com nëse nuk gaboj, ne bashkëpunim me Jos Krasniqin. Unë kam punu edhe të Jos Krasniqi, kështu që kam edhe këtu edhe në këtë pjesë kam shkarku asfalt, jo në këtë stresën e fundit, sepse ndërku që ku ka shtrot stresa fundit, unim këtu i punu të Lika 3, por shtresën e parë.
stresin e parë, diku 30 ton asfalt. Një herë, vetëm një mramje më kanë kërku, 30 ton asfalt. I kam sjell këto. Me një bartje. Atër kjo është një rrugë shumë e pritur, e mikë pritur, sepse shikoni se si e ka shliru edhe trafikun këtu në hyrje të Gjakovës nga pjesa ku shkon për Deçan. Rrëth rrëtullimi, edhe kjo është i mirë së ardhur. Por ja, si shkem të i fol, me njerë fillon dalin beturina, lësh, gur. Ju vetëm nuk e dinë se mund të vreni, se si këtu tashme ka ndotje të rrugës. Nuk do të shkojmë djathas, se nuk kemi drejt në shku djathas. Mjetet e randa duhet të shkojmë në këtë drejtim. Edhe ideja është kjo. Ja, tani diferenca mes një rrugë të re dhe cila duhet të mirë bëhet dhe mes një rrugë tjetër. Tjeni të bindur që vetëm këta zhavori anës rrugës që është tash këtu. Në qoftë që për një kilometër e mbledh këta në të dy anët, diku një kamion zhavor del. As pa pastërti e madhe është në për rrugët e Kosovës. Dhe qyteti maj pa pastër në zhavorin anës rrugës dhe mbeturina anës rrugës e di cili është, ndoshta nuk ka mërë mendja, Prishtina. Është e habitshme, është e habitshme se sa mbeturinat zhavorit ka anës. Ja, si që mund t'i vreni, thani këto, si që mund t'i vreni. Në qoftë që pastrohet mirë që shduhet, një kamion ndoshta më 10 kubik zhavor, është pa pik problemi e mbe. Këtu është, ne tash këtu vish mund t'imaginoni unë me shleper qka heki për me kalu këtë pjesë. Në këtë trak nuk kam shanca me kalu, ndryshe marat e banderin atë shtyllën e kake. Duhet të dalë tani në anën e majt, e kupton, edhe në shumicën e raste ka vetura që vinë këtej drejt me shpejtësi, edhe më ka ndodhë njerë që gati arë njëri më ka godit. Edhe pash kishë interesu kush i shkon faj, i shakon nun, apo aj. Edhe jemi bindur që policia kishto në fajn e keni 50-50. Edhe pse këtu nuk është infrastruktura për me kaluna me makineri të randa si shleper. Ha? Edhe me kateraksa, edhe me kamiona tjerë, nuk mund është mi marat këthes pa kalune në pjesën e majtë të rrugës. Ja. Ati ishte një rrugë re, e bukur, që si pas standardeve, këtu tani është nuk po flasë, nuk shikojni vetë, shikojni dhe gjykojni vetë. Ja, dhe kjo nuk ka shumë kohë si rrugë, është ataj vite gjysë që është ndërtu, por shikojni me qëfarë cilësie të dobet, është jenë bëhë punimet. Ja, kërset kamionit, dodo-dodo, bum-bum-bum, kur kalohen, ja. Se po i përshëndeti kolegë të ndërrum që i takoj gjatë rrugës. Mungesa kryesore në rrugët tona është pastërtia. Pastërtia. Se sa do të këqia që jenë, por të pakten me kod pastra, apet të kona mi pa me sytë. Por është habitshme, se sa mbeturina zhavori ka anësh rrugës, se sa nuk po flasë për letra, për dushat, cigareve këtore, po ta në ato në fundit, një fry me mirë, një ditë për i Zotit, i të palën diku e, po tani, po zhavor, pa fund. Pastaj këqyrë në këtu është historinë veti, këtu në lojnë, në rrugë, më thënë, unë tani du të mjë dalë tjerëve në nanën e tyne, se ndryshën e sunë në alojë këtu buhet një varë një madhi vetura o mrapa, edhe kështu më rrapa. Tani këtu imi prapë të një segment, ku punimet kryesore nuk i ka bërë lika trejtë, po e ka bërë shtresën e fundit të asfaltit. Ja, shikoni këto vija, shifni, këto e në vendosë në dhjetorë, besoni që në vendosë në dhjetorë. Po, e shini që nuk i vreni, pse? Nuk është që në shlu vijat, vijat jenë aty. Si jenë me një ngjyrë permanente.
nuk janë thjesht ngjyrë thjesht, kjo është ngjyrë permanente. Po këtu ne ka vrejt sepse kjo që nuk i arsye pse nuk i vjen është pa pastërtia. Këtu është një pa pastërti as e madhe sa mbulohen edhe vijat. Ja, nuk duket shenjat horizontale, domethënë shenjat horizontale në rrugë nuk duken pothuajse. Edhe këto vjen me të njëjtën cilësi dhe me të njëjtin standard si ajo rruga e re atë. Në mënyrë absolute. Në fillim ku janë vendos kanë shkëlqyr. Tu ka nevojë urgjentisht që të pastrohet. Të jetë një pastrim, jo vetëm me ato cisternat me ujë, po duhet të vi makina për pastrimin e rrugëve. Fshisa. Ato makinerit që sidomos ju në diaspor ishin i përdit. Këtu mi pa një tillë është mi marr mi shënu në kalendar. Ja tash një paraimrin të vogël këtu se është një autoshkollë që ka një student i cili po mëson ta ngasin turën, por që duhet ta mësoj edhe të rrinë në anën e ti ose në anën e saj. Ja, edhe këtu mund ta shikoni. On kur shani rrugë me grupa, kështu unë e quaj rruga tekno. Ja. Edhe imaginojmë të jetës me 30 km në orë, imaginojmë e ku ma shpejtë me këtu. Qfar ndullë me mjetin, ha? Të rënditemi tani në shëritin këtu ku e kemi ndërmend më shku. Ja, edhe këtu, edhe pse disa nga vjezimet janë vjezimet të përheshme, dhe me thënë që nuk shlyen, sepse janë jo thjesht e vizatuar si një ngjyrë thjesht, por një është një lloj ngjyre që vendoset si material, këtu nuk i shikon, nuk shifen, për shkak sepse kanë një pa pastërti ekstreme, të cilat nuk shien. Edhe pësej, qëfar do lloj ngjyre të përdoresh, për t'i vjezuar nuk ka shansa për t'i vrejt. Kështu të ndërru të shikues. Faleminderit që po i shikoni këto video. Edhe nëse jeni të lumtur me atë që shikoni, faleminderit për atë dhe ju lutem nëse keni mundësi subscribes, do ta vlerësoj shumë. Kaloni bukur. Ju lumë me këto pamje deri sa të nalet telefoni ku s'ka më memorie.